Pamjet filmike të kamrave të sigurisë të lokaleve ku pretendohet të ketë qëndruar Albert Veliu, bashkëpunëtori i X-i audioprogjimit të publikuar nga Partia Demokratike, nuk i kanë ardhur në ndihmë hetimit. Burime pranë grupit hetimor bën me dije se nga verifikimi paraprak ka rezultuar se nuk ka pamje të ditës ku pretendohet të jetë realizuar përgjimi bisedës mes Babales dhe Agron Xhafajt, vëllai të ministrit të brendshëm. Ndërkohë, nga pasdita e martës, prokuroria për krimet e rënda zotron materialin origjinal të përgjimit, si edhe mjetin e realizimit të tij. Ato u dorëzuan në prokurori nga ana e gazetarit Jetmir Oldashi, autorit të investigimit gjatë të cilit u realizua ky përgjim. Burime jo zyrtare konfirmuan se ekspertimi i audioprogjimit për të identifikuar nëse zëri në të i përket Agron Xhafajt do të realizohet në një laborator jashtë vendit, por nuk dhanë detajet për emrin. Organi i akuzës do të vendosë në dispozicion të laboratorit që do të kryejë akt ekspertimin edhe regjistrimet audio të zërit që janë bërë për llogaritë të hetimit Albert Veliu dhe Agron Xhafajt. Veliu la kampion krahasues zëri pas dëshmisë së tij ditën e premtes të krimit të rënda, ndërsa Xhafajt në prokurorinë e Tiranës një ditë para se të udhëtonte drejt Italisë ku u vet dorëzua tek autoritetet e këtij vendi për një dënim të pakryer. Nga ana tjetër, prokuroria po kryen verifikime për saktësimin e punojësve të policisë me emrin Ermal në organikën e policisë së Vlorës, për kohën ku pretendohet të jetë bërë audioprogjimi, e nëse po, në çfarë sektori ka qenë ai i angazhuar.